Falenderimet, lavdrimet, adhurimet, hamdi qoftë vetëm për Allahun Azza wa Jall. Ndërsa salavat e selamet të përzemër të i dërgëm shëmbëtyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallem, familjes e ti, shokve të ti dhe gjithë atyre cilët e ndjekin rrugën e ti dhe rinditën e gjykimit, Allah në bëm për tyre, amin. Lezër të dashur besimtar, tema cilë të përkujtoj e fillimisht vetën time, pastaj, insha Allah, dhe që përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën kujdes nga neglizhimi i pagesave dhe kthimit të borxhit në kohë, nëse ke mundësi për të. Vëllezër të dashur, Allahu Gjellëshanuhu në urdhron që ne, kur të nënshkruajmë kontrata, të bëjmë marrëveshje me të tjerët, jemi të detyruar fetarisht të plotësojmë pikat e marrëveshjes, pik për pike, ashtu si që ne jemi marrë vesh me palën tjetër. Dhe nuk guxojmë me shëriat të Zotit që ne të mashtrojmë, të tradhtojmë, apo të neglizhojmë, ta krym, neglizhim, ta krym e përtaci, do të thot, një pik të marrëveshjes. Po ajo duhet të kryhet me nderë, pik për pike, ashtu si që je marrë vesht me palen tjetër. Një ndalez, lezër, që ndalon Allahu Gjellëshanuhu, pra na bën haram, që ne sot do të flasim për të, është edhe neglizhimi, apo vonimi, apo kthimi pagesa me përtaci ndaj dikuj që unë jam marrë vesht t'ja paguj. Për shembul, ka kry një pun të unë, dhe unë edhe pse kam pare, mirë po neglizhoj me përtaci, ja vonoj dhe nuk ja paguj ashtu si që unë jam marrë vesht, mirë po e vonoj pagesën ndaj palës tjetër, ose tjetra kthimi i borxhit. Shembul, e ka marrën një sasit hollash borxh, dhe unë kam mundësi kthimin e saj, mirë po unë me qëllim e neglizhoj dhe jam përtac apo javonoj kthimin e borxhit. Ta dim se një veprim i till, një sjellje e till nga ana e muslimanit është rreptësisht e ndaluar. Pra është haram që besimtari ta bëj një vepër të till. Për këtë ka edhe shumë ajete kuranore, po edhe hadithe të pejgamberit alayhis salam. Unë do ta kujtoj veten dhe juve me tre hadithe ku flet pejgamberi alayhis salam pra për këtë çështje. Në një hadith pejgamberi alayhis salatu wassalam thot: "Matlul ganiyyi dhulm." Pra nëse i pasuri e vonon pagesën për një kontratë apo e vonon borxhin, ta ditë që ai regjistrohet te Zoti si zullumqar. Pra ai regjistrohet tek Zoti si zullumqar. Me një tjetër thot pejgamberi alayhis salatu wassalam: "Layyul wajidi yahillu 'arduhu wa 'uqubatuhu." Shifni sa rrezik. Thot: "Layyul wajid, vonesa e pagimit të borxhit apo një kontratë, një marrëveshje. Wajid, që te ti gjende dhe e posedon që ti ta bësh si që je marrë vesht dhe ke kapacitet ta krysh si që je marrë vesht, thot, je hillu, i bëhet halal këti, qëfar i bëhet halal? Irduhu wa ukubetuhu, subhanallah, që të tjerët të flasim për nderin e ti, dhe cuan cili, filania, i qëve më kjesh pun me atë, pa i të hunda ta vjen, po nuk o e regull në pages, nuk o është tip i bezdiset, hik prej ati, nëse ke mundësi të bësh me tjetër kontrat, bën me tjetër. Pra, u alejon njerëzve që të flasim për nderin tënd. Dhe tjetër thot, okube të hu, okube është dënim, dhe këtu Allahu e kalon të hapur dënimin, pra mund tjetë në mënyra të ndryshme. Pra diçka çfarë Allahu premton dënim për një vepër, padyshim që ajo vepër është haram dhe rrepësisht e ndaluar të veprohet. Me një vend tjetër,
pejgamberi alayhi salatu wassalam duke na këshilluar për këtë temë, ai thot: "La qaddasallahu umma la ya'khudhu da'ifuha haqqahu min shadidiha." Allahu nuk e pastron, nuk e fal, nuk e ngrit, nuk e përparon, nuk e zhvillon një ummet i cili nuk kujdeset që hakun e të doptit, që i forti i ka hindër hak, dhe këto nuk kujdesen që t'ja marin hakun të fortit dhe t'ja kthejnë pronarit të hakut i cilë është i dobët dhe nuk mundet t'a merë hakun nga i forti. E nëse ne o vlezër shiqojmë sihr, shiqojmë sihr nga i dobti kur konfrontohet me të fortin dhe i forti e shkel e nënçmon, i bëm pa drejtësi të doptit dhe ne anësh shiqojmë këto situata dhe nuk marim iniciativ që të ndalojmë dhe të kthejmë hakun të ati cili i takon haku, ta dim se si ummet, pse se këtu thot Allahu, la kad desallahu umme, si ummet ne as do të na pastroj Zoti, as nuk do të na ngrit, as nuk do të na fal dhe as nuk do të na jep përparim edhe zhvillim. Deri kur, deri sa ne si ummet, qofsha unë si individ, si grup, si familje, të marim iniciativa që e drejta t'i kthehet pronarit e cilit është ajo e drejt. Lusim Allahun Gjelleshanuhu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti atë larta, na bëjnë nga ata të cilet paguajnë dhe plotësojnë marveshje dhe kontratat cilat i bëjnë me njerëzit tjerë, ashtu si që ata i nënshkruajnë, që Allahu tjetë i knaqur me gjdo njerin prenesh. Amin. E kullu kohli.